Avokati Spartak Gjela ka folur për situatën dhe tensionin e veri të Kosovës. Ndalimi i urës se ka dëmtuar Kosovën. Kam përshtypjen se Kurti do ta fitojë këtë, sepse ndërkombëtarët kanë frikë për një konflikt mes Kosovës dhe Serbisë. Ka një farë rezerve ndërkombëtare që të vazhdojnë kjo situatë paqësore, që do mbyllen situatat e vështira të koncepteve ultranacionaliste. Fakti që kërkojnë ndërkombëtarët, Kurti duhet tërhiqet. Edhe trupa amerikane ka në Kosovë, një herë për një herë duhet garantojnë sigurinë e tyre ndaj Serbisë. Nuk e kanë garantuar akoma. Vucic 4 herë në javë thotë se do ta sulmojë Kosovën. Befas një shkëndijë të hedhë në luftë. Është gjuha e rëndë dhe që ka sjellë situatën atë pikë, është gjuha ajo që acaron politikën dhe gjuha e rëndë një shkrepse i vëzjarin. I vetmi rrezik që i kanë ostet Kosovës është nëse ushtria serbe hyn në Kosovë. Kështu shpreh politologu Nezmedin Spahiu, ku theksoi se hapja e urës ibrit nuk është një provokim i mjaftueshëm që ushtria serbe të hyjë në Kosovë. Nuk besoj që hapja e urës ibrit është një provokim i mjaftueshëm që ushtria serbe të hyjë në Kosovë. Duhet të ketë ndonjë kërkuesbeli më të rëndësishëm, ndonjë masakër që ushtria serbe të sulmojë në Kosovë, por urën nuk besoj se kjo do të ndodhë. Sipas Spahiut, protesta e djeshme ishte një dështim teatral i Vucic. Këtë opinion ai e bazon te pjesëmarrja ulë te komunitetit serb dhe thekson se ura ibrit duhet të ishte hapur më parë për qarkullimin dhe sipas tij shërben më shumë ti komuniteti. Protesta e thirrur nga Vucic dëshmoi se në tërësi aty është më shumë se 600 veta. Është një dështim teatral i Vucic dhe kjo tregon se shumica e komunitetit serb në veri të Kosovës është për hapjes së urës për qarkullim, se më shumë më duhet atyre. Është një interes të kombit serb që ura të hapet, por këtë shteti serb nuk e do, sepse do të krijojë murndare. Shteti serb nuk i ka më strukturat paralele të dhunshme si në rastin e Banjskës, që mund të agravoni situatën e veri.